Jemi këtu në lagjen Eliza në komunën e Foshkosovës. Para pak minutave, në këtë objekt ka ndodhur një ngjarje të mëshme. Një 20-vjeçore ka rënë nga kohët i parë kësaj ndërtese, e cila tashmë është e pabanuar. Policia po qëndron në vendin e ngjarjes për të parë se çfarë ka ndodhur. Lajmi ne do të qëndrojë në këtë pjesë për të marrë informatet e fundit lidhur me këtë ngjarje. Po tentoj me thirr shpend fazlin nga emergjenca, ta shohim se çfarë po na thotë lidhje me këtë rast. Numrin që keni thirrur, për momentin nuk është në dispozicion. Për momentin numri që keni thirrur, po thotë që nuk është në dispozicion, po provojmë përsëri. Zoti Fazliu nuk po përgjigjet.